Të ndëruar besimtar, jemi ka fundi këti muajt bekuar. Kanë betur shumë pak dit. Tani, duhet në kaplon një trem, një frik, val. A kemi shfrizuar këtë muajt bekuar aqë sa është dasht. A kemi punuar këtë muajt aqë sa kemi mund. Apo, në shkuan këto 23-4 dit, si kur se djemë me pas fillu, dhe ne nuk kemi arrit të shfizojmë ashtu si kur se duhet. Për këtë shkak, se besimtari duhet me qenë në gara me kohën, duhet lufton me kohën, kush dhe të shfizon ma shumë, a njeriu dhe të shfizon kohën, apo koha dhe të shfizon njeriu. Do të flasë për një temë me titull Garimi në veprat mira. Me bëgara, me ushti njeri me tjetin në punë të mira. Pse me folë për këtë temë? Sepse realitetin e imponon. Gjithë njerëzit sot shtyhen njeri me tjetin. Shtyhemi njeri me tjetin kush të bën shtëpinë më të madhe. Shtyhemi me njeri tjetin kush të ketë veturën më të mirë. Shtyhemi me njeri tjetin kush do të ketë publicitet dhe autoritet më shumë. Shtyhemi njeri me tjetin kush do të ketë pushtet më të madh. Shtyhemi me njeri tjetin në shumë gjëra të kësaj dynjaje. Po, shumë rrallë dhe shumë pak janë ata që shtyhen njeri me tjetin për punë të mira. Shumë pak janë ata që shtyhen njeri me tjetin për me qenë saf të parë në xhami. Të paktët janë ata që shtyhen njëri me tjetrin me qenë 5 vak në xhami me i falë. Shumë pak janë ata që shtyhen njëri me tjetrin me qenë sa ma i sjellshëm ndaj babës dhe nonës. Shumë pak shtyhemi njëri me tjetrin se kush këtë Ramazan ka bo ma shumë vepra të mira. Po për Allah, jo për reklam dhe marketing, për Allah, sinqerisht, të pastët atë kulluara për Allahun subhanahu wa taala. Andaj kjo është ajo që neve na shtin të flasim për garimin në vepra të mira, për të shtyj njëri me tjetrin kush do të bën më shumë vepra të mira. Allahu subhanahu wa taala thuan mutaffifun thot innal abrara lafi na'im. Njerëzit e mirë, njerëzit e pastër, njerëzit e devotshëm do t'jenë në begatit e Allahu Gjellëshanu. Alel era i ki janë dhurun, do t'ulen në koltuqet në gjennet, dhe do t'shojnë njerëzit, ata që janë para t'ynve, ta arifu fi vujuhim në dhërëtën naim, e do t'shojsh shkëlqimin e begative në ftyrët e t'ynve. Yusqawna min rahikin mahtum, do të pinë nga nektari. Nektar është langu i kulluar i pemëve dhe fryteve. Nektari i vulosur, jo me vula nga dylli që i vëndojnë tani këtu, apo nga plumbi, por e vulosun me misk, me parfymin më të mirë. Khitamu misk, min rahikin mahtum, khitamu misk, wa fi dhalika faljetenafesil mutenafisun. Dhe për këtë gjë, letë shtyhen besimtarët me zvete. Për këtë gjë, duhet të bëjmë gara me zvete. Për çka? Për gjennet. Ku do të ulemi në fotelja të mëdha, ftyra do të na bën nur, do të shohim qert, edhe do të pijim pije të gjennetit që askush para neve si ka qenë. Tani kur ulemi dikun në gosti, në restorane, nuk na japin vazhdimisht, nuk na qelin treja pijet, po është qelë shisha para teje, edhe ty të hep një gotë për asa shisha. Saj me qelë për shdo mjësafir ka një shisha, s'ka e sapë me majtë hapur restoranin.
Në gjennet, jo. Nuk është ashtu. Për çdo besimtar, pijet janë vullosuna. Dhe vetëm për te qelen. E hargjove atë, apo nuk e hargjove, kur donë me pi për zdytja, apet e ki tre. Të vullosun, të paketume. Edhe është e paprekun, askush para te se ka përdor, apo se ka shiu atë. Për këto begatit të mëdhaja, që Allahu Gjellëshanu i ka përgatit për besimtartë, duhet me bogara njëri me tjetën. Duhet shtimi njëri me tjetën. Në këtë ajet kemi sqarim dhe stimulim dhe nxitje dhe përmallim që të bëhemi prej banorëve të xhennetit. E ti shijojmë dhe kënaqemi në ato begati që Allahu Gjellëshanu i ka përgatit vetëm për besimtartë që hynë në xhennet. Pra, e të nafos në gjuhën arabe, që është përmene këtë ajet, do të thotë se cili pej neve të mundohet t'ja kalon tjetrit në punët e mira. Ta lufton vetë vetën, ta lufton epshin e vetë, që të bëhet ma i mirë se shoku i vetë. Që t'ja kalon shoku të vetë në punët e mira. Jo t'ja ketë zili, jo dëshiron që aj më zbën të mira, jo. Po aj le zbën të mira sa donë me bonë. Po ti të bësh edhe ma shumë se aje që mund me bëmë. Pra çkak, Allahu Gjellëshanu në thirë, të nëzitojmë në punë të mira, në gjdo punë të mirë, dhe thotë, وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّ رَبِّكُمْ وَجَنَّتٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ وَعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ Nëzitoni, vraponi, ngutoni, shpejtoni, drejt falje sa Allahu Gjellëshanu. Ketë na kemi nevoj me na falë Allahu gjunahat tona. Jemi ketë muaj, muajn e falje se gjunahave, e lusim Allahu Gjellëshanu nga thelsia e zemrës, që gjunahat ne ketë falë. Nëzitoni, shpejtoni drejt faljes për Zotit, askush nuk mund të falë gjunahin që e ke bon, vetëm Allahu Gjellëshanu. Po gjennetin dhe shpejto për në gjennet, Po sa është ai xhenet? A na nxe krejtve? Po na jemi me miliarda njerëz, me miliona e miliarda besimtar. A ka vend për këtë? Ka vend për këtë. Wa jannatin 'arduha as-samawati wal-ard. Sepse xheneti është i madh sa krejt qiejt edhe toka. Do ka vend? Jo që ka vend, por i fundit që ka me hin xhenet. I fundi që ka me i në gjennet, ka me pas në gjennet vend, sa dunjaja dhe 10 fish ma shumë. I fundit. Paramendo ai që është në mes. Paramendo ai që është në majet e gjennetit. Qfar të mira dhe begati, subhanallah. A nuk është me ngjelësi që njeriu, këtë këto të mira t'i lenë mazdore, këtë të begati t'i injoron, mos t'i kujton, e të mashtrohet me të mirët e kësaj dynjoje. Ah, menja njeriut, ishte ajo që nuk shef mirë kur nuk ka kantarin, kur nuk është i balansum si duhet me balansin apo regullimin e Kur'anit dhe sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ky xhenet, ka e pret? Për ka është bogati? O iddet lil muttaqin. Është përgatit për ata që janë takwa. Për ata që kanë frikë Allahun, për ata që i kryen obligimet, për ata që largohen nga haramet, është bogati për këta njerëz. I pret, neve na pret, neve që kemi zonë besë Allahut, neve që e falim namazin, neve që agjerojmë Ramazanin, neve që japim zeqatin, neve që e kryjmë haqin, neve që respektojmë nanën dhe babën, neve që flasim drejt, neve që nuk mashtrojmë, Neve që nuk pim alkohol, neve që nuk ham mishderi, neve që nuk bëjmë zina, neve që nuk ham kamat, neve që nuk i bëjmë gjunat e i bëjmë punët e mira, për ne është bo hazër këtë gjennet. Edhe myshde, për gëzim, si hariq për çdo besimtar që i kryin farzët a Allahut dhe largohet për harameve, se gjenneti ka me qenë vend banim i ti, me lejen a Allahut subhanahu wa ta'ala. Si ku të ka thënë Allahu subhanu tala, wa amma men khafa meqama rabbihi, wa neha nefse anil hewa, fa inna lë gjennet e hijel me ewa. Dhe aje që e kundrështon, epshin e vetë.
dhe ai që ka frik ditën kur të del para Allahu Gjellëshanu, dhe e kundërshton nefsin e vetë, gjennetin ka me pas vend banim të vetin. I ki dy sene, e fiton gjennetin. I frigosh ditës kur të dalish para Allahut, dhe e largon vetë vetën nga epshi jot, ki me pas gjennetin vetë banim tonin me lejen e Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu në surën tjetër, Allahu Gjellëshanu thot, وسابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض شبيتوني شتيهوني ذات فالسا الله جل شانه ذا جنتت جلسية التسيرت أشتا جلسية كيفة ذا توكس بس اكا برمين فيلم الله فالي اباس جنتين كاثون سما فالي شبيتوين اجنتين ايات نيفه të pritë rahmet shpërblim dhurat për Allahut subhanahu wa ta'ala. Me falje shpëtojmë, e gjeneti jetë të pritë, jetë dhurat, shpërblim i veçantë për besimtarët e Allahut subhanahu wa ta'ala. Ai që ka frikë të vërtet, ai që ka frikë të vërtet ndë Allahut Gjellëshanu, e keni pa një njeri që niset në rrugë të largë, edhe ka të caktu me kur duhet me mri në atë vendë, gjithë natën nuk e zë gjumi. Edhe sabat qohet herët. Edhe njës në terë për para ju qeni ma pleç e keni përjetu, na e kemi ndëgju. Kur u deshke dikush shpe juve me ardhë pe katunit në qytet, para sabat u deshke mu qu. Pse? Se rruga e gjatë, nuk ishte kera atëra. Nuk ishte mjetë e transportit. U deshke mu qu në terë para sabat me ardhë venë. Andaj, kështu është edhe puna për gjennet, kështu është edhe puna për ahiret. Herët duhet mu qu, herët duhet mu përvjerë kratë. Thot për nga meri sallallahu aleyhi vesem, men khafe edileq. Kush ka frikë Zotin, dhe kush ka frikë se ndoshta nuk e fiton gjennetin, qohet herën saba edhe niset në udhë. Edilegje. Dhe herën saba niset në udhë. Wa men edilegje, belag al menzil. E kush nisë herën saba udhën, mërin të veni vetë në vaktin e duhur. Mirë po, a që e prolongon, hajtë bëse ka vakt edhe gjimë saati, hajtë se ka vakt edhe një saat, hajtë se jam i ri, hajtë se ka vakt, e ka vakt, ku t'i bëjë në 30 vjetë, 40, 50, atërë une shkoj në gjami, atërë falna, atërë pendona, atërë njofë Allahun, atërë largona për haramit. Jetë vonë, jetë vonë. Ku me ditë sa i aftë me konë, ku me ditë sa i inteligent me qenë, ku me ditë sa i shkath me qenë, nëse nuk nizesh në ko ustimin tanë dhe Allah do të vanohesh. Shembulli i garës, mes lejpurit dhe breshkës, kretë në edin. Breshka është e kadashme, ama precize, nuk bën hajgare, nuk e humë kohën bëshë, është punëtore, është e shkathë, punën pandalë, lejpuri i shpejtë, do dhëtë inzitushëm, i shkathë, por hajlasë, vrapojke pak edhe pasaj unalke dhe pushojke, u dëfrejke, u argëtojke, pëse thëjke, unë jam i shpejtë, unë e mëri, shtu shumë njerëz e mashtojnë vetë vetën, unë jam i zoti, pak më duhet mune me fitu rahmetin Allahot, pak më duhet me fitu gjennetin. Ka vakt, une pendona pastaj janisi turbo me punua dhe e fitoj rahmetin Allahot. Qka ndodhi në fund? Ndodhi në fund që breshka arriti në qëlimin e caktuar, në cakun e caktuar, para se me arriti lepuri. Ane nuk ban mu mashtrua me shkathsin dhe afsin tane, inteligentën tane, dush mu shtetë në rahmetin Allahot dhe në punën tane pastaj. Edhe mos menar këtë punë asë njëherë pa ndërprerë. Andaj, ajë që ka frikë Zotin, nisët herën saba. Ajë që nisët herën saba, mërinë në cakun, destinatën e caktuar, në kohë. Pas e thotë për nga mërë, sallallahu aleyhi sallam. Ela inë në silatë Allah e lgalje. Djeni se malli Allahut është i shtrejnët. është i shtrejnët. Pse qka thëjë sot njerëzit? A dojnë me blej malë të mirë, thëjnë vetë sa e ka shmimin, e mërvesh se a është i mirë. E gjeneti është i shtrejnë se është malli mirë. Malli Allah është i shtrejnë
sepse malli i Allahut është xheneti. Prandaj për këtë mall të shtrenjtë kemi nevojë na punojmë, të hakatim, të mundohemi. Nuk është veç fjalë, por duhet edhe punë. E kishin pyetur njëra vet Ibn Munabbehin rahimahullahu ta'ala, kishin thonë: "O imam, o hoç, o alim, a nuk ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se fjala la ilaha illallah është qef i xhenetit?" Do të thonë kush thot la ilaha illallah, ai ka me hin xhenet, a falet, a s'falet, s'është më rëndsi. A tha ki hoxha, mirë ki, çashtu ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mirë po ka thonë, a e keni pa çersat? I kanë dhëmt e veta, secili çers i ka dhëmt specifike. Edhe nuk i qeni krejt dyrt. Thot qelët e mës me i pas dhomë nuk e qelë derën. E dhomët e qelësit janë punët e mira që vinë mas shahadetit. A dhe shahadetit si mës ka punët mira mas, si mës ka namaz, si mës ka agjërim, si mës ka zeqat, si mës ka haq, si mës ka bamirësi, si mës ka zbatim të urnave, atërë nuk e qelë derën e gjenetit. Jetë jashtë. Gjithashtu ulemat kanë thonë se besimtari duhet vazhdimisht për çdo ditë me shtu punë të mira. Thot men istawa yawmahu fa huwa maghbun. Një njeri që ditë e gjashme edhe sodit janë njëjtë barabarta, ai e ka humb betejën e vet. Ai nuk ka fituar atë ditë kur nisën. Do ti mundohet mundohesh vazhdimisht ti rritish adhurimet, ti shtohesh obligimet. Nëse ke lexuar gjysmë faqe Kur'an dje, sot lexosh 3 çerek faqe. Nëse të lexosh një faqe, mase në një faqe e një çerek, për çdo ditë lexosh më shumë e më shumë. Nëse ke fal farzin, të falësh edhe sunetin. Për ke fal edhe sunetin, të falësh edhe nafilet, i shtosh obligimet tuja, nëse don me qenë në luftë edhe gara me kohën që të ikë shumë shpejt dhe shkojmë te Allahu xhallashanu, e fatkeqësisht shumë kush i prej neve shkon bosh. Duhet me nxitu në punë të mira, dini pse? Se vinë ditët e vështira që s'muina me bo punë të mira. Thot për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, badiru bil amali seb'an, nxitoni, shpejtoni në punë të mira para se marë 7 gjona, 7 pengesa. Thot, hel të ndhurune, hel të ndhurune illa fakren mundësia, që ka pritni? A prit një varfrin, fukarallëkun, që të shtin me arru këtë punët e mira që duhet mi bo? A u gjinën në mëtë gjia? A po prit një më botë pasun, edhe mës me njohët më gjami, se vetëm në për kafe, në kafe, e këngëtare, këngëtare, njef, e gjamin më nuk din me vizitu? Apo, a u mërëllën më fësida, apo smundjen, që s'len me bo punët mira i badete? Djaliri, ti që sot ke fuqi, ke energji, ke vullnet, ke elan, ke mundësi, sot bën punë të mira. Sot për vjelikrat e mushe thesin tanë me punë të mira. Se kur të bën është si baba jët, e si agja jët, e si gjyshi jët, këtë na indëgjim kur thëjnë babalar tanë, agjalar tanë, gjyshëri tanë kërë thëjnë, a, be djallë, me konë të kam të katin tanë, tash di si punoj. Tash i kësha shtu punë të mire, i kësha bo për mërak dhe shumë kësha bo. Tash po du pës po mujë. Vjen një agjitë të vallaj, po du po më kanë zemra me lezë kuran pës po shof? Pës po shof? Ti të thëtë, o, më kanë zemra me falë namazë të ravisë, po kam së po mëjnë. Së po mujë me nejtë në kam. Po lodhën, vjen ti dhe të tukajt. Ah, thot, kur Ramazanin se kam prish? Mirë për s'po mu i mo ma gjenu. Takat s'po kam, jam s'mu. Shneti s'po më nimon. I rënqetet shpirt, i dhe zemra, i dhem. Mirë po, a që ka bë i badetet në rini, tani pse jetin në kësa nuk prish pun, por a që në rini se ka shvizu kohën, qka do të bënë që edhe tashmë energji dhe mundësin nuk ka. Apo prit një pleqërin,
që nuk e ndihmon njëri me bëj badete, apo e prit një vdekjen që të bën hazër për në qefin e në të neshir e në vër, apo thot, a u i dëgjall, apo dëgjallin i një të e prit, thot, fesher rruga i bin një në të vër, i cili është ma i keqi që i pritit se ka më ardhë, apo thot fun, a u i sa'a, apo kiameti një të e prit, o sa'a tu edha o emerë, e kiameti është edhe ma i trishtushëm, edhe ma i hidhur. Do të me nëzitu në punë të mira. Se këtë të që vinë mas janë të këshia, që na pengojnë për të mirave. Fukaralloku largon njerin për u dhe së Allahot. Pasënia e madhe, kër s'ka frikë për Zotë, largon për Allahot. Smundja, të largon për i badeteve. Pleçnia, të largon për i badeteve. Vdekja, e ndërpret punën që e ke bëmë, së mund është me punu. Kër të vjetë dhe gjalli, shumë kushi për neve s'ka me qenë i aftë më mbrojt prej fitness së provat e dhe gjalli. Pse? Po neve sot me 10 euro për namashtojnë njerëzit. Për 10 euro për elona namazin. Për 10 euro për elona i badetin. Për shumë pak pare për elona këtë din, këtë iman, këtë fe. E kër të vjetë dhe gjalli, si ku se ka arë në hadith dhe ka me dërdh altan ka me dërdh, altan. Ka mu dërdh njerëzve. Kush i bën sabër, kush i duron atë sprov, atë fitne, atë telash. Këtë kanë me londinin. Mëse prit atë ditë, punosat, shte imanin tanë, forcohu, sa atë ditë kush forcohsh me iman, ke me kalu letë atë sprov. Apo kiametin imi të e prit. Këtë bëhe kiametin mos ka pun të mira. Atër asë shadeti më nuk bën pare. Se se këtë dalë dili ka përendimi, usos më. Atër mos ka të ube, s'ka pëndim, s'ka këthim të Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra atë për nga meri sallallahu aleyhi wa sallam i ka stimulu besimtartë me nëzitu në punë të mira. Ka thonë, ku shka mundësi me shku në haqë, letë shkonë sa ma shpejtë. Pse? Se nuk e di se që ka ndodhë vitin arshëm. Edhe kjo vlenë për shumë musliman të në këto. Parët i kanë, shnetin e kanë, nuk shkojnë haqë. Pse? Thotë edhe do punë si kam kry ka shpia. O shkon hasë, nëse s'mu është jetë pashku. Nëse zhjetë udha jetë pashku. Nëse prishet organizimi jetë pashku. Nëse t'i vjedhë parë dikush jetë pashku. Shko sëtë, veshja, sa ma shpejt. Në gjitho. Apo thotë për nga meri sallallahu aleyhi wasallam. Një ditë, si e falin namaz një qinin, si sot si e falin një qinin. Si dha selam, tu vrapu, shkoj të shpije vetë. U habitën sahabëtën, qka e gjithë Muhammed në resam, që sa dha selam, më njerë të nga rejnë një nodë. Edhe kur dole pap në gjami, i thanë, ja Rasullat, qka ke puna jote? Tha të falë namaz, mu kujtu e se kisha një copë altan në shpi, e se kisha dhonë sa da ka. E shkohat e shpi, e thash grave, sa ma shpit, qitë në pishpijës, këtë jepë në sa da ka. Mës mu vanue. Mës me metë kjo pjesë, e du të me dhonë sa da ka, shtëpin teme. Por letipët sa ma shpit. Në zitim në punë të mira. Pastaj, a që nëziton punë të mira dhe shpërblimet i ka të mdoja. Edhe gadët i ka të nalta. Thot për nga meri sallallahu aleyhi wasallem, në gjennet, gjennet litë kanë me pas palate, vila, kejt gjam, për jashtë shivët mrena, për mrena shivët jashtë. Thot kanë me, si lamba kanë me shëndrit ato vilat e tymve. Të mdoja prej linjës e në përëndim. Thot pse? Thot ato, kanë dalim me zveti përshka këtë veprave të mire që kanë pas dalim në dynjo. Sikur se janë dalu njerëzit në punt e mira në dynjo, ashtu kanë mu dalu edhe shpërblimit e tyre në ahiret të Allahu subhanahu wa ta'ala. Tha, ato vila janë të veçanta për pejgambert, dhe askush nuk mundet me mri në atë gradë, në atë nivel. Than askush, tha po askush. Për pas ati, për post, dhe më ka për jashtim, për post ati që ka besu Allahut dhe u ka besu për nga merve dhe ka esë u dhe sëtimve, ata ndoshta mund në ju afru. Dhe të nëzitati, puno, hakat, sa të punësh, qasë ma shumë, fiton shpërblimet të Allahun subhanahu wa ta'ala. Bile edhe nur një ftyrës, do të dalon në ahiret. Për dalim të veprave të mirë që imbon dunja. Thot për nga meri sallallahu aleyhi sallam, grup i parë që ka me hinë gjennet, ka mu shëndrit ftyra, si kurse drita e hanës
15. Pastaj ata që janë mas të në grupi i dytë, ka mu bo drit nur ftyra si yjet që janë më të vogla se hona. Pastaj ata tjertë si qjeli që bon drit. Do thot kategori pas kategorie, shëndritje ma e vogl, e ma e vogl, edhe ma e vogl. Në qëka të bëjmë gara? Bëjmë gara të fitojmë financinë e Allahut. Tjetë ajë razi me ne. Të bëjmë gara kush ka me qenë razi me caktimet e Allahut. Ka me qenë dakord me përcaktimet e Allahut Gjellëshanu. Të regojnë ulemat kur romakat e kishin sulmuar muslimant në një vend ishte, kishte qenë një njeri e ka emin Beshir e Taberi. Ky njeri i kishte pas 400 lop. Po jo lop, po bolica. 400 bolica. Edhe kur sulmojnë romakët, krejt ato atë mall, atë cerma, atë pasunia marin. E kure marin vesh to, shkojnë medan të ashovi se shka ka ndodhë. Kure merë vesh ki Beshir e Taberiu se kanë marë 400 copë bolica, i ka pas izme qartë se 400 copë bolica shumë. Ka pas izme qartë që i kanë bo izmet. Ka thonë, kur i ka pas izme qartë kanë metë pa bolica, ka thonë shkoni se edhe ju një të lirë. I ka pas sklav, robër. Ka thonë djali, o babë, na metën pa bulicë, ta shëtë pa izbeqarë. Ka thonë, nëse Allah më ka sprovu, e mi ka marë bulicët, le qëkën edhe këto, Robert, ti ka zëjë Allahu Gjellëshanu, se une do t'jem durimtar në sprova dhe të lashet, që mi qenë Allahu Gjellëshanu. Nuk ka problem. A është caktimi jëtë o zëtë, unë jam i gatshëm, mi nështru ati caktimi tanë që e ke caktu për mu, dhe nuk më prishet qefi, asë nuk këmë lëviz zemra, por jam razi 100% me caktime dhe për caktime tuja, o Zot. Dë bëjmë gara në punë të mira, pse se kur t'jesim vetë në vërë, e vladi nuk vjen me të një mu. Gruja jote nuk vjen me të një mu. Puna jote nuk vjen me të një mu. Autoriteti që ki pasë nuk vjen me të një mu. Ejmë një mafë që ki pasë nuk vend me të një mu. Jetë vetë. Kush vend me ty atë? Thotë për nga meri sallallahu aleyhi vësallim. I dhe matë ebnu Adem, te bjahu thelat, kur dhes njeri tre gjana e për cilin, dhe të vori. E për cilë familja, e për cilë pasunia, dhe e për cilin punë të mira. Pasunia dhe familja mbeten dë një, e me atë hynë në vorë, vetëm se punë e mirë, amelu salih. Kure din që vetëm ajë nuk ka me të ratu punë e mirë. Kure din se atë ki shokin të pandarë, të vetëmi në shokë të sinqertë, atëra shëqënohu me punë të mira. Shtoj i punë të mira, mos ndoj për punëve të mira. Një njëri i devoqëm ka thonë, unala dhe menova. Kure pa është njëri të gjithë ata që i donë, një ditë për ty me ka më unda. Dhe kur kuptova se veç punët e mira me mu kanë me mbet pa nda, atëherë i dash ta punët e mira edhe për ty me nuk nda në kur. Në këtë punët me bogara. Me bogara në sejgjë dhe shumë. Pse? Se një ashab tha një ditë, tha, ja Rasulullah, nisi me qajtë. Tha, ja Rasulullah, u knaqen bëndu njëllë me ty. Kur për në mërë mali, po vina, po të shofna, për e këna mali. U shkrim, knaqësi e madhe. Thotë mirë po, kur më kujtohet ahireti, vdekja jote dhe vdekja jeme, e ti ki me konë nalë qumë në gjennet, e une ku me ditë që ku ka me konë. E kur të mërë mali atje me të pa, që shka më artë e të atje? Shumë nalë tje, shumë largë. Gjenetja e fami mafës, sa qëjtë edhe toka, me miliona kilometra. Mërë mali si ka më artë me të pa. E, shikoni, qëfar malë kam pas ashab të pengametër,
نيفان امر مالي بر محمد صلى الله عليه وسلم كثيمنا ايمي امتي محمد صلى الله عليه وسلم شم ريغول اتمر مالي ما با اتنيري دنيا استامونسي الله ما با با اتمر مالي ما با ديت كو تاكومي ما الله ناهيرت بو سي تا شوفيم كورا شوم نات نا شوم بوشت كورا اي باري نات فونيت سي تا شوفيم يا ذا ني ريسبت بيغامبري صلى الله عليه وسلم إذا عين نفسك بكثرة السجود لما يفيتس ما شوم سجدة بنسا ما شوم سجدة بنسا ما شوم نماز سجدة ونمازي تنغريتين اتو نغريت دوشت افروش افر مي اذم شف اتمر مالي بر بيغامبري صلى الله عليه وسلم با بن شوم نماز بن شوم سجدة دوشتا اي افروش پیغمبري صلى الله عليه وسلم شكوي ميراج پیغمبري سام ده پا جنتين اذا تي انديتي اندجوي دو ناله بوشين جورم كپوت فا كو تيان كتو ناله سانت بلال رضي الله عنه او جنت دو مدونه پس کا گارانتو بلال چن دنيا جنتين اذا كلو كي پاپ تھا Tha o Bilal, ta kalzon sa qfar pun të madhe ki bo, që ki fitu gjenetin të konë të njo. Shikoni, qfar dalimi madhe mes neve dhe atynve. Ata kanë qenë të njo, gjenetin e kanë garantu, kanë ditë se janë gjenetli. Kush për neve mund me thonë se na jemi gjenetli? As kush. Edhe apet nuk punojmë. Bilal e ka ditë që është gjenetli edhe nuk o nalë për punëve të mira. Për kundra zi i ka shtu edhe ma shumë ato. O shmunu edhe ma tepër. Pse? Sepse e ka ndit përgjësit madhe, e ka ndit përgjësit madhe, se këtë shpërblim të madhe që ka dhënë Allahu, duhet edhe ma shumë me falendru Allahu, edhe ma shumë i bosejshdë Allahu. Qka tha Bilali radiallahu anhu? I tha për nga meri sallallahu alaihi wasallam, ja Rasulullah. Tha, gjdere, që kam bërë dhe një gabim, dhe një gjunat dvogër, ta kam marë abdes dhe kam falë ka dyre qate. Dhe gjdere kam qenë me abdes, e ndoshta që kjo pun është sebeb që e kam mëri atë gratë dhe i keniti në altë mija. Tha për nga mirësam si duket qaja është që të ka shtyti në gjenet. Dhe namazi edhe abdesti. Regulisht me abdes, vazhdimisht namaz të falë, kur ka bo edhe gjuna, ka marë abdes, ka falë dyre qate namaz të pendimit, edhe me ketë ka mëri që në dunjo, mi ardhë mjëzgja, se është për banorët të gjennetit. Thot imam Ibn al-Qayyim al-Jauziyje një fjalë shumë të madhe, shumë interesant. A ka mundësi Bilali me hinë gjennet para pejgamberit a.s. Që e pas ka një Bilali në gjennet, thot ashtu si kurse Bilali ishte muezin, i pejgamberit në dynja, e ezani është para namazit, ashtu edhe aty, hinë për para, dhe më thonë se, jo që ka hinë para pejgamberit në gjennet, po, ja ka para kalue, si kurse, ja kalon muezini imamit në thirin ezanit edhe punën e mirë që e bënë. Mja kry punë besimtarve, më ushty njëri me tjetërin. Omeri radiallahu anhu, në qësht të Medines, ishte një gru e plakë, që s'kisht e kush i ndimon, shkoj ke për natë, ja pasrek e shpijen edhe ja bëk e izmetin, ja kë ke punë. Një natë kush shkoj, e pa shpijen të regullume. Ej, tha, kush është ki që sot ma pas ka përci mua? Edhe unal nesër me natën, shkoj ma herët edhe unë shef. Edhe po këshirë kush ka minë të kjo shpija? Kush po vjen? Kush mund do të mja shku o merit? E dini? Kush mund me kone që ka shku o merit punë mira? Vetëm një mund me kone. Aja është Ebu Bekri radiallahu anhu. Kure po abe, tha Ebu Bekri, tha dhe në këtë pun, tha, që s'po më lenë në rëndë, tha me ta shkune. Pse i pari ka qenë Ebu Bekri, këtë pun e mira. Tha një ditë për nga mire sem në gjami, muslimanve tha, a ka sot kush ka falë namaz gjenazës? Shushin, sahabët, tha Ebu Bekri une. A ka kush ka bo zjarët një smund? Këtë shuin, Ebu Bekri tha une. A ka kush ka dhonë sadaka? Këtë shunjë, e bëke tha une. A ka kush ka gjenusat?
ka qujnë Ebu Bekri thonë. Çka përmendi punë të mira? Veç Ebu Bekri e ngrejke dorën, i pari, i pari, i pari. A, tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ta kush i ban që këtë punë për një ditë, e ka meritu gjennetin. E ka meritu gjennetin. I pari, i pa, ga, ama, shikoni kosh më abeti, ushtishin njeri me tjetin, kush ka me bo ma shumë mirë. Kush ka me ashku tjetrit, në të mira, sot, kur vjen puna me dhonë sadaka, me dhonë fitrat për shemull, në shtyemi kush ka me dhonë 100 denar. A nuk shtyemi kush ka me dhonë 200 denar. A kur vjen puna të muzika, këngëtarët, shtyemi kush ka me dhonë ma shumë. 100 euro, 200 euro, 500 euro, 1000 euro, veç për mu ki me kënue, 2000 euro. Kur vjen puna për xhami, vallaj s'kena fukarajna. Qashtu është, ka fukarallëk. Ama pse për punë pa lidhje, pa vlerë, kemi e kur vjen puna e hejt e mi e s'kemi. Shkon i rrit një tregtarit, ndihm për një student, vështirë kimi a nxjerr parat. Kur i lip për festivale dhe kangë dhe kështu me radhë, s'ka problem. Sponsor bëhet më njëherë. Hajde ndërtojmë rrugën e mahallës, shumë pak veta mund është me gjithë. Hajde bëjmë një koncert, kejt ka pak japi. Nuk bëjmë gara në punë të mira, bëjmë gara fatkeqësisht në punë të këqija. Pra të ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Një ditë ashabët fukara që ishin, erdhën te Muhamedi, thonë, ja Rasullullah, ne shkun pasanikt, se na falmi edhe ata falen. Na agjenojmë edhe ata agjenojnë. Ata japin sadaka, na s'kena me dhonë sadaka. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, atëherë tha, mas gjë namazit thoni 33, subhanallah, 33, alhamdulillah, Tëtë të rrë Allahu Akbar, edhe në fundë thunjë, La ilahe illallah wahda u la sharika, dhe në fundë. E thamë me këtë bo një barabar. Po, këtë hadith nuk është për fukarash, për këtë. Kërë në bunë pasanik, edhe ata, se bëshin gara me zveti, ku shumë e punë të mira, ma shumë, edhe ata e njëse njëtë. Edhe në përës dyti, dhe ja Rasulullah, dhe ata përbojnë dhikër. E që tha, tha dhali ke fadu Allah i utimi një shumë. E pa këtash, kjo është nimet i Allah, kuj dënë Allah mi adhon pas një ebë, tash, s'ki se një nalti. Edhe, po, ma bete është se ata kanë bo gara me zveti, se kush ka me bo ma tepër, pun të mira edhe me dalë me të Allahu subhanu ta. Dhe për fund, për me eshty një qitë me bo gara, dy senet të mi pas. E para, me e madhnu punën e ahiretit. Me s'melon mazdore punën e ahiretit. Pa vlerë. Me kuptu se punë e ahiretit është punë e madhe. Dhe me këto, dhe me këtë ndjenjë, dhe këtë kuptim janë dalu për nga mërtë. Thotë Allahu Gjellëshanu, inna akhlesnahum bi khadiseti dhikret dar. Në për nga mërtë kemi vequ pse, se ata sinqerisht e kanë kuptu dhe e kanë madhnu dhe e kanë deru ditë në kiametit. Akhiretin, falle. Akhiretin. E kanë ditë se ajo është jeta e vërtet. Ajo është jeta e përhershme. Shpëtimi atë është shpëtimi madhë. Humbja atë është humbja madhe. Dhe e dyta, çka? Janë kujdes për ahiretin ma shumë se për dunjon. Edhe, kur ta regulosh ahiretin ma mirë se dunjon, të merë mali me shku atje. Shembul, nëse dikush e ka pas shpijin e vjetër, edhe ka ble pas të dikun tokë dhe ka ndrejt shpijin e re. Edhe shpijin e re ka bo komfort me kejta kushtet. Kur vjen e mësafir, qka i thuti, a shkojmë të shpija vjetër, apo thuti të shpija e re, po shkojmë. Shkojmë të shpija e re, pse? Se ati këtë kushtet i ki një regull. Me të rap unë atë njëherë me artë në shpje vjetër nuk nejet 2 dakika. Pse? Se për me marë abdes është me dalë jashtë. Ftoft. A ti bo lërë s'ka, ujë në zetë s'ka. Këtë ki bo kitë në regullë, ki bo. Qeshme në ki mrena, ujë në ngrohtë ki mrena, kushtë ti ki në regullë. Edhe me thirë tash, ajtë të shpje vjetër, thuj jo, dhe mirë jam gjithëtune, lenëm gjithëtune. Edhe njëjtë është puna jonë. Kur ta prishish ahiretin me gjunohë, e të ndreqish dunjon, atër nuk shkohet për dynjës në ahiret. Ama, ku të ndreqish ahiretin me punët e mira, e dynjës nuk jep shumë vlerë dhe shumë rëndësi, për posë të atë sa e meriton, atër të mërmalli me shku të shpje e mirë, në ahiret të Allahu Gjellëshan. Për këta në dy elementet, që ne mundëmi me shti veten me bogara në punët mira, thot fund poeti, felejtë ledhi bejni vë bejnë ka amirun. O zët, me konë se unë punët e mija me ty kam dreqë, u abejni, u abejnë lë alemin e kharabun, nuk e kam gajle pëse punët e mija me njëzë i kam prish. Idha soha minke lë vuddu ja gajet e lë muna,
Nëse tim do o Allah, që e qëllim jem, fa kullu ledhi faukat të rabi, të rabu. Unë e di se, këtë që kam britok, kam e kon tok. Do më thonë, puna është në ndeshme Allahun që blesha. E lusim Allahun të në eshton punë të mira, e lusim Allahun të në eshtin inatin për punë të mira, e lusim Allahun të me i gara njëri qëtën për punë të mira, e lusim Allahun në këtë muajt për kuatë Ramazanit gjunat në e falë, në bënd të liruar nga zjarëmi i gjehenimit, veprat e mira që kemi bërë Allahu kabul dhe makbul të në i bënd, besimtartë, vëllëzit të tanë kudë që janë Allahu të ndihmon, këm të vaforcon, të lashët të valargon, rrësim Allahun të smurit tanë të shëron, të burgosit tanë të liron, besimtartë kudë që janë Allahu të ndihmon,